nuk ka informacion për shtetet as Maqedonas të lënduar në eksplodimin që ngjau në qendër të Pragës. Sipas Pascal Stojčevskit, ambasadori i Maqedonas në Republikën Çeke nuk disponon me të dhëna për Maqedonas të lënduar, ngjarje e cila ndodhi në afërsi të Akademisë së Filmit, ku evakuan mbi 200 persona, ndërsa 55 prej tyre është ofruar ndihma mjekësore. Ambasada është në kontakt të vazhdueshëm me organet çeke dhe pret që t'i merë gjitha informacionet e nevojshme për të lënduar eventual nga Maqedonia. Sipas informatave, 4 persona janë të lënduar më rënd, ndërsa 8 të tjerë bëhet fjalë për persona me lëndime më të lehta.